Mbrëmë, në Palatin e Rinis dhe Sportit në Prishtinë, në organizim të Federatës së Karate së Kosovës u organizua turneu i tretë ndërkombëtar Top 10, ku morën pjesë emrat më të njohur aktualisht të karatesë europiane. Kjo aktivitet aktualisht është më i fortë në Europë, me që morën pjesë emrat më të njohur të karatesë botërore fitues të medaljeve botërore dhe europiane. Në këtë manifestim të arteve marciale të pranishëm ishin Atamov dhe Hasanov nga Azerbejxhani, Serkan Jagji nga Turqia, Stanislav Horuna nga Ukraina, Berat Jakupi dhe Ferhat Kerbliqi nga Macedonia, Ljubisha Mihelovic nga Malizi, Elhami Shabani dhe Agon Agani të Kosovës, si dhe Alvin Kariqi i Shqipërisë. Të pranishëm në këtë manifestim të lartë të karates ishin edhe kreu i Komitetit Olimpik të Kosovës me kryetar Besim Hasanin, kreu i Federatës Shqiptare të Karates, përfaqësues të Federatës së Karates së Maqedonisë dhe kreu i Federatës së Karates së Kosovës. Të pranishmit i përshëndeti kryetari Federatës së Karates Kosovare Fadil Arifi, ndërsa të hapur këtë manifestim sporti e shpalli kryetari Komitetit Olimpik të Kosovës Besim Hasani. Organizatori i këtij evenimenti ndërkombëtar të karatesë të pagzuar Top 10 i kishte ndarë në dy grupe karateistë të pranishëm të cilët zhvilluan nga 4 lufta. Në bazë të sukseseve të arritura, apo më mirë thënë, dy karateistët më të mirë aktualisht në Europë, Berat Jakupi dhe ukrainasi Stanislav Horuna, me nga 4 fitore u kualifikuan në finale, e cila nuk u mbajt për shkak të një lëndimi të Berat Jakupit në krah. Dhe konsultimi me trenerin e tij si dhe me mjekun kujdestar u vendos që ai të mos luftonë në finale, me çka epiteti fitues i turneut të tretë ndërkombëtar Top 10 në karate i takoi ukrainasit Stanislav Horuna, të cilit të pos kupës dhe medaljes i takoi edhe shpërblimi prej 1000 euro. Ndërsa për vendin e dytë, pra për Berat Jakupin, pos kupës dhe medaljes u nda edhe shpërblim prej 500 euro. Pas përfundimit të këtij turneu ndërkombëtar të karatesë, karateisti Berat Jakupi ekskluzivisht për televizionin Art deklaroi: "Është një rendim shumë i rëndë dhe ishte e pamundur që të marr pjesë në finale, edhe pse ndjehem shumë i përgatitur, edhe pse në kampionatin e fundit në Super 8 kisha në grup Korunën dhe bashkë shumë fitova dhe hyra në finale. Do ishte përsëri një luftë e mirë finalja, por një rendim ka që i rëndë, ishte për më pamundsoj që të garoj në finale." Në luftë për vendin e tretë, karateisti kosovar Alvin Karaci, i cili mbron ngjyrat e kombëtare shqiptare, mundi Shahin Atamov nga Azerbejxhani dhe fitoi shpërblimin e 300 eurove, si dhe medaljen dhe kupën. Në fund, duhet të theksojmë se për të ndjekur këtë aktivitet të madh të karatesë, prezente ishin në pjesë më e madhe e klubit të karatesë Shkumbini nga Tetova, klubi i karatesë Forca nga Shkupi dhe drejtues të klubeve të shumta të karatesë, si dhe emrat e njohur të karatesë shqiptare.